edhe prej nga perceptimi se qeveria po e anulon gjuhën shqipe, kur të drejtë legjitime mbi këto çështje ka gjykata kushtetuese, organi posaçëm, organi i pavarur, organ të cilin 8 ose 9 gjykatës nga Funksionon realisht si organi i tillë? 8 ose 9 gjykatës nga ajo gjykatë janë të zgjedhura në Kuvendin e Republikës ku kanë votuar po këta që sot i sulmojnë. I kanë votuar ata, këta antarë. Sa funksionon? Fatkeqësisht, në Maqedoninë e dim se sa funksionon gjyqësia. Nuk e kemi rastësisht në 2%. Funksionon si e pavarur? Gjykata kushtetuese? Realisht. Realisht. Nuk jam ndonjë ekspert juridik që ta bëj këtë vlerësim. Mirë po, kur themi se nuk preket gjuha shqipe, e dini pse nuk preket gjuha shqipe? Sepse unë mendoj se dhe ata janë të vetëdijshëm se po të preket gjuha shqipe, Maqedonia do të ketë trazira dhe nuk do të jetë kjo që është sot. Prandaj themi se nuk preket gjuha shqipe dhe nuk i shërben askujt, as gjykatës kushtetuese dhe as kryetarit të gjykatës kushtetuese që ta prek gjuhën shqipe. Dhe unë mendoj ata janë të vetëdijshëm për këtë.